Ambasadori sloven në New York, Samuel Zbogar, gjatë fjalimit të tij në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara mbi raportin e UNMIK-ut për Kosovën në New York, ka kërkuar nga Serbia që të ndihmojë në hetimin e sulmit terrorist në Banjsk. Zbogar kërkoi gjithashtu një aderim më të fortë të Kosovës dhe Serbisë ndaj marrëveshjes së Brukselit dhe të Ohrit, duke dënuar retorikën ndezëse dhe lëvizjet e pakujdesshme. Rruga drejt paqes dhe bashkëtesës nuk mund të bazohet në teorinë e lojës pafitore apo fitoreve afatshkurtra. Progresi i tillë kërkon përkushtim dhe kompromis, tha diplomati sloven. Zëvendës ambasadori i SBA-s në New York, Robert Wood, përsëriti kërkesën për të rishikuar rolin e UNMIK-ut dhe për të kufizuar diskutimet në Këshillin e Sigurimit në konsultime të mbyllura çdo vit. Ai gjatë fjalës së tij në Këshillin e Sigurimit të OKB-s në New York ka paralajmëruar UNMIK-un që të mbajë një shëndrim më neutral në të ardhmen në raport me situatën në Kosovë. Pas një çerek shekulli, UNMIK e ka mbijetuar kryesisht mandatin e tij origjinal dhe SBA po i bën thirrje Këshillit të Sigurimit të rishikojë këtë mision dhe të fillojë procesin e mbylljes tavud. Arsyetoi se qëllimi i SBA-s është njohja e ndërsjellë të Kosovë-Serbi, teksa kritikoi ashpër Beogradi zyrtar për faktin se përgjegjësitë e sulmit terrorist në Banjsk janë ende të lirë. Zëvendës ambasadori i Francës në New York deklaroi sot se normalizimi i marrëdhënieve Kosovë-Serbi është çelësi i krijimit të stabilitetit më të gjerë evropian. Dialogu është i kurajues, por nuk mjafton në mënyrë që marrëveshjet e lidhura të implementohen, tha diplomati francez gjatë fjalimit në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ai ka thënë gjithashtu se është e papranueshme që përgjegjësitë e sulmit terrorist në Banjsk janë ende të lirë dhe se ata duhet të dalin para drejtësisë. Përfaqësuesi i Britanisë së Madhe në New York i ka bërë thirrje Prishtinës zyrtare dhe Beogradit që të tregojnë guxim në përmbushjen e marrëveshjeve të arritura më parë, përfshirë edhe asociacionin dhe dhënien para drejtësisë të përgjegjësve për sulmin terrorist në Banjsk më 2023. Në fjalën e tij në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, diplomati britanik i bëri thirrje Këshillit të Sigurimit duhet të rishikojë rolin e UNMIK-ut dhe duke deklaruar se 16 vjet pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, situata ka ndryshuar. Ai ka përshëndetur heqjen e kufizimeve ndaj mangrave serbe në Kosovë, teksa shprehu shqetësimin për ngecjen në procesin e dialogut. Kosova të marrë me kujdes vendimet e saj për të gjithë qytetarët dhe të punojë me partnerët e saj, tha ai. Edhe ambasadori i Japonisë në OKB, Yamazaki Kazuaki, tha se roli i UNMIK-ut duhet të rishikohet nga Këshilli i Sigurimit i OKB-s, teksa ka folur edhe mbi ndihmat që Japonia ka ofruar për vendet e Ballkanit Perëndimor me qëllim të mbështetjes së reformave për antarësim në BE. Ai po ashtu ka kërkuar që të hetohet sulmi terrorist në Banjsk më 23 shtator 2023 dhe i ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë të tregojë përkushtim ndaj marrëveshjeve të arritura deri më tash në procesin e dialogut. Shefja UNMIK, Caroline Ziade, ka prezantuar raportin për situatën në Kosovë, duke thënë se situata në veri është ende e brisht, teksa kërkoi një hetim gjithëpërfshirës për sulmin terrorist në Banjsk në 23 shtator 2023, duke i quajtur atë të papranueshëm dhe një incident të rënd sigurie. Ziade paralajmëroi rrezikun që paraqet paralajmërimi për hapjen e urës në Mitrovic për vetura, si dhe për një sër veprimesh të policisë së Kosovës, të cilat po hetohen për përdorim të tepruar të forcës. Veprimet e autoriteteve të Kosovës në veri reduktuan mundësinë e komunitetit pakic para së gjithë serbave për të pasur qasje në nevojat themelore, duke përfshirë shëndetjen dhe arsimin, tha ajo. Madam President, we're grateful to the SRSG, Ms. Caroline Ziade, for her briefing regarding the situation in the province and the views she gave us. We welcome the participation of the Minister of Foreign Affairs of Serbia, Marko Đurić, in this meeting. We listen to the opinion of Ms. Donika Gërvalla. Once again, we're under quite an impression. We're under the impression that she has quite vast historical knowledge and her in-depth political assessments, geopolitical reflections. Inter-ethnic tensions in Kosovo are at a 15-year high. The root of this evil is unchanged. It lies in the so-called authorities in Pristina's desire to establish full control over the northern part of the province populated by Serbs with the connivance of their Western backers.
Many of the specific manifestations of this aggressive course of action were reflected in the semi-annual report of the Secretary General regarding the UN Interim Administration Mission in Kosovo, UNMIK. Among Prishtina's malicious provocations, the ban on the circulation of the Serbian dinar in the province, the forced closure of administrative bodies serving Serbs in Kosovo, expropriation of land belonging to Serbian residents, the squeezing out of non-Albanian community institutions and businesses. Fabricated pretexts are being used to continue arresting Serbs. Schools and hospitals are being raided. Homes of returning refugees are being set alight and Orthodox churches are being desecrated. We join in the Secretary General's call to take these threats very seriously. Despite the formal lifting of the unilateral embargo imposed in June of 2023, an embargo on goods from Serbia, at the only crossing open for entry, the Madare crossing, there are queues of trucks stretching for kilometers. In the West, as is customary, they prefer to turn a blind eye to all of this, waxing lyrical about the supposedly constructive steps being taken by Kosovo Albanians and giving them credit for solving a problem which they themselves created, ignoring their obligations under the Central European Free Trade Agreement. In 2024 alone, in Kosovo, there were 93 ethnically motivated incidents targeting Serbs. Since the ultranationalist movement, Self-Determination, came to power in February of 2021, the number of such incidents rose to 550. The so-called Prime Minister, Albin Kurti, de facto declared war on all things Serbian. The Orthodox community in the province is barely surviving, and yet he cynically asserts that he is supposedly continuing to fight today's fascism, at home and abroad. End of quote. Systematic terror targeting Kosovo Serbs is best explained by the Krye diplomatët e Kosovës e Serbisë janë përplasur në takimin e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku po diskutohet për raportin 6 mënor të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Antonio Gutierrez për misionin e OKB-s në Kosovë. Ministri i Jashtëm i Serbisë, Marko Đurić, tha se serbët e Kosovës po diskriminohen dhe po shtypen nga autoritetet e Kosovës, por këto akuza u hodhën poshtë menjëherë nga krye diplomatja e Kosovës Donika Gërvalla. Gërvalla mbrojti veprimet e qeverisë së Kosovës në veriun e banuar me shumicë serbe, që komuniteti ndërkombëtar i ka cilësuar si veprime të njëanshme. Ajo tha se nuk do t'ju besoj pretendimeve të Gjurić se serbët në Kosovë nuk kanë qasje në shëndetësi, arsim dhe llogari bankare. Realiteti është i qartë, përfundimisht qytetarët po marrin frymëgirisht dhe pa frikë nga bandat kriminale, tha ajo. Gjurić u ankua se serbët po përballen me diskriminim, dhunë dhe shtypje, duke përmendur disa nga vendimet e fundit të qeverisë